Konfederata e Qytetarëve të Republikës së Kosovës, kemi ndjerur struktur dhe bashkuar në këtë protest, katë mashtore dhe katë të rëndësishme për këtë vend, për misionin e qytetarëve dhe për demokracinë në këtë vend. Dua t'ju pyes një pyetje shumë të thjeshtë. Ky shtet, a është i joni, a është i hashinisës? Po këto institucione, a janë tonat, a janë kadrisës? Po ky buxhet, a është i joni, a i këtëre zaptuës dhe shtetit? E kjo protest kërkon që këto institucione, këtë shtet dhe këtë buxhet, ta vendosë në funksion të interesit qytetarëve e jo në gjepat e kushtetarëve. Organizimi në protesta është e vetëmja mënyrë për të ndalur keqbërjen e kësaj qeverie. Me protestat, ne kemi krijuar një traditë të re, demokratike, një mënyrë të re e të suksesshme për të mundësuar realizimin e nevojave dhe kërkesave tona të qytetarëve të Republikës Kosovës. Protestat e janarit e sonë në suksesin e matëshëm, që nga ato protesta, ministri i listës serbe, i cili me gjuhën e vetë e shpërfaqi fashizmin e tij politik rrethi qytetarëve, u shkarkua dhe nuk është më ministër në qeverinë e Republikës Kosovës. Protestat e prillit kanë për të hequr drejtuesit që po abuzojnë me shpimet e energjisë, që po abuzojnë me televizionin publik dhe që e kanë kapur gjithësinë e kanë kapur shtetin. Hashim Thaçi dhe Isa Mustafa në javën e fundit kanë lëshuar deklaratat më të forta në jetën e tyre. Këta dy persona që nuk guxuan kurrë të flasin me fjalë të forta as për ballë mafisë, as për ballë uzurpatorëve të pronës publike, as për ballë shërbisë negociata, as për ballë cilës do kërkesë të cilit do diplomatë dhe